Nderuar zotë ministr, nderuar zotë i Hupin, nderuar kolegë dhe pjesëmarrës. Është privilegj jetësor për mua si drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit të gjendem sot mes profesionalistëve të lartë, kolegë të shijuar dhe bashkëluftëtarësh, drejtues të policive të kryeqytetit evropian, me të cilët ndajmë jo vetëm nderin që mbart vie pare frontit luftës ndaj krimit, por dhe sfidat e këtij misioni, dilemat, perspektivat, prioritetet dhe ngarkesat. Krimi është sot më shumë se kur, pa shtetësi, pa një traj të caktuar, i informuar dhe i përgatit, dhe vetëmja rrugë si mund të parakalojmë në këtë trajtore plot pengesa, është bashkëpunimi, koordinimi dhe unifikimi i hetimeve dhe aksionet të përbashkëta policore. Donë se titullarë të policive të ndryshë, qytetarët tanë ka të njëjtë nevojë për garanci, për siguri, për mikërnje dhe për mbrojtje. Për ta përmbushur efektivisht këtë mision, linë si nevojë dhe detyrim njëkohësisht që të bashkërendojmë kapacitetet njerëzore, burimore, informative dhe ato logjistike. Sot jemi këtu, pikërisht, për të gjetur rrugët e duhura drejt këtij bashkëpunimi, për të shkëmbyrë ide dhe eksperienca profesionale, për të prioritetuar forcën të bashkëpunimit, por edhe për të njohur dhe krijuar marrëdhënie miqësore dhe partneriteti, të cilat natyrshëm ndikojnë në kimin e besimit reciprok. Qëllimi i përbashkët për të forcuar bashkëpunimin dhe rritur akoma më shumë partnerit parametrat e sigurisë në vendet tona nuk është vetëm deklarativ, por i konkretizuar në shkëmbimin e informacioneve, eksperiencave, zhvillimin e trajnimeve, hetimin e operacioneve përbashkëta, si dhe ndihmën në ndërsjet logjistike dhe teknike. Të nderuar kolegë, në fokus kësaj konference do të jenë disa nga sfidat e përbashkëta të sigurisë, shkëmbimi i eksperiencës, evidentimi dhe promovimi i praktikave më të mira të bashkëpunimit, me qëllim përballimin e sfidave të reja dhe aktuale, përballë të cilave na ka vendosur krimi. Lufta kundër krimit të organizuar dhe trafikeve të palishme është përparësi absolute në të gjithë vendet tona. Të gjithë bien dakord se një nga mënyrat më efikase për shkatërimin e grupeve dhe organizatave kriminale që veprojnë në shtete të ndryshme është krimi i skuadrave përbashkëta hetimore. Por kur vjen puna për zbatimin e praktikave të këtij mjeti të rëndësishëm, dalin problematika që vijnë nga legislacioni, organizimi dhe kompetencat e ndryshme të agjensive zbatimit ligjit, probleme me burimet njerëzore e materiale për përmbushjen e këtyre dhe mbështetjen e këtyre skuadrave të përbashkëta hetimore. Policia e shtetit ka aktive 20 skuadra të përbashkëta hetimore, nga të cilat 14 me Italinë dhe pjesën tjetër me vendet e tjera të Bashkimit Evropian dhe Eurojust, dhe rezultatet janë premtuese. Por në këtë drejtim janë hasur vështirësi në drejtim të funksionimit për arsyet që përmendëm më lart. Nda ju ftoj të shfrytëzojmë këtë aktivitet për të shkëmbyrë ide dhe mendime se si mund të lehtësojmë këtë bashkëpunim. Sulme dhe krimet kibernetike, nga një rrezik i papërfillshëm, jo shumë kohë më parë, janë kthyer në një nga kërcënimet më serioze dhe sfidat e vërteta të agjensive ligjzbatuese në mbar botë. Aktualisht institucionet, qytetarët dhe krimi manovrojnë në të njëjtën hapësirë, tashmë krejtësisht virtuale. Kërcënimet kryesore kibernetike përfshijnë vjedhjen, pshirën dhe dëmtimin e bazave të dhënave, hyrjen e paautorizuar në hapësirat virtuale publike ose personale, terrorizmin dhe sulmet kibernetike. Në këtë kohë, sigurisë kibernetike është tashmë pjesë e sovranitetit shtetëror. Platforma shtetërore të informacionit janë shpesh prerja e përsosur për ata që duan të shkaktojnë dëme apo të përfitojnë. Vendi ynë përballet vitin e kaluar me dy sulme të sofistikuara kibernetike, të cilat kanë goditur drejt për drejt infrastrukturën dhe shpjegimet teknologjike në disa institucionet dhe policisë shtetit.
tipologia e sunit ka qenë... Tipologjit e sunit kanë qenë të njëta dhe kanë sunuar marrë dhe shkatrimin e bazave të të tëmë. Falë reagimit në kohë dhe efikasitetit të specializat të kushtë. Sistemet e policisë shqiptare ekzistuan për shënime të bashkueshme. Dëmet janë shumë të lehta krahasuar me shkallën e agresivitetit të goditur. Policia punon në nivel teknik, ashtu edhe në atë hetmor, në instruksionet. Policia e shtetit po bashkëpunon si në nivel teknik, ashtu edhe në atë hetmor. Me instruksionet e agjencisë zbatimit ligjit. Brëndë, dhe me rëndë, gjithashtu, pashunojnë me shëqyritë e shëqyritë e internetit, kompanjitë e kontarë, dhe administrojnë rrjetet sociale dhe me mikrofonë. Në ashtuar ndihmë nga agjencisë zbatimit ligjit në shumë vende, si dhe nga bashkimi Europian, se dhe bashkimi Amerikës, të cilët dhe rastin, të parenderojnë, për solidaritetin dhe mbështetjen e ofruar. Këto sulme përbëjnë Këto sulme përbëjnë për ne një sistem alarmi të sigurisë energjetike kombëtar duhet të mbrojë nga kërcënimi dhe dëmtimi duke përdorur metodat moderne dhe teknologjinë më të fundit për të siguruar një funksionalitet i platformave të informacionit online të mos ngritën dhe të ndodhë një sulm tjetër kibernetik. Situatat të tilla ka nevojë për një qasje të drejtë për drejtë për të mbrojtur të gjithë infrastrukturën duke përfshirë sigurinë fizike dhe atë kibernetike. Rishikimi i niveleve të përfshirjes ka një ndikim të madh, pasi pritshmëria është që shërbimet e sigurisë të kenë aftësinë për të reaguar dhe e këtyre sulme në çdo rast, do kërkon burime njerëzore dhe logistike të përgatitura. Për këto arsye, policia e shtetit ka vlerësuar që strukturat kundër krimeve kibernetike të fuqizohen dhe të ngrihen në nivelin e duhur strukturor. Përgjegjësimi i strukturave përgjegjëse me metodologjinë, programet dhe me njerëz të afërt të përgjigjur çdo situatë, sado komplekse qoftë ajo, do bën një sfidë në rritje për organet tona të sigurisë. Bashkëpunimi sa më i ngushtë mes organizatave tona do të ndihmojë që të përballojmë këtë sfidë. Në këtë konferencë do të ndajmë me ju provojën e përfituar nga policia e shtetit në raste të sulme kriminalistike të kaluara. Një tjetër çështje që shqetëson shpesh drejtuesit e policive në kryeqytetet evropiane është menaxhimi i ndeshjeve sportive me karakter kombëtar dhe ndërkombëtar, si dhe aktiviteteve me pjesëmarrje masive të njerëzve. Policia e shtetit tashmë ka krijuar një provoj pozitiv në marrjen e masave për garantimin e rendjes së sigurisë publike në ndeshjet ndërkombëtare të organizuara në vendin tonë. Në mbështetje detyrimit që rrjedhin nga procesi i integrimit në Bashkimin Evropian, kemi krijuar pikën e kombëtare për shkëmbimin e informacionit për ndeshjet ndërkombëtare të futbollit dhe shkëmbimin e informacionit bëhet tani në rrjetin e këtyre pikave të kontakt. Vitin e kaluar në Tiranë u zhvillua finalja e parë UEFA Conference League në vlerësim risku të kësaj ndeshje, veprimet e strukturave të policisë së shtetit dhe bashkëveprimi e koordinimi i tyre me delegacionet homologe u arrit që ndeshja të realizohej me sukses dhe pa probleme për rendin dhe sigurinë në kryeqytet. Së fundmi, në muajin mars 2023, në lidhje me ndeshjen ndërkombëtare të ekipeve përfaqësuese Poloni-Shqipëri, të zhvilluar në Varshavë, përveç informacionet shkëmbyrën me pikën e kontaktit në Poloni, jemi ftuar dhe kemi asistuar në këtë ndeshje me një delegacion të policisë shtetit. Bashkëpunimi dhe koordinimi i veprimeve të përbashkëta rezultoi i suksesshëm, pasi nga tifozët nuk pati raste të sënimit të rendit, si jashtë dhe brenda ambientit stadium. Siç evidentova në shumë llojshmërinë e çështjeve që shtrova për diskutim. Më lart, shumë më shumë janë misionet që na bashkojnë se ato që na ndalin. Nisur nga ky postulat i rëndësishëm, mbështetja e objektivave të së ardhmë betet plotësisht në dorën të vullnetit tonë institucional, urave që do të zgjedhim të ndërtojmë dhe sytë të partneritetit, miqësisë dhe kolektivitetit me të cilën do të zgjedhim të shohim dhe të integrojmë njëri tjetrin në të ardhmen.
në cilësinë e drejtorit të përgjithshëm policisë, ju shpreh gatishmërinë, devocionin dhe profesionalizmin e plot për të qenë krah sfidit për jush, sa herë terreni, siguria e qytetarëve tanë dhe suvereniteti i vendeve tona do të kërkojnë të nevojshme. Ju falenderoj për pjesëmarrjen dhe uroj që gjatë qëndrimit tuaj të keni mundësinë të njihni edhe me anën tjetër të medaljes atë të vlerave, kulturës dhe traditës shqiptare. Sot Tirana mikpritse ulet në tryezën e Europianëve si një qytet i sigurt, fizik e mundshëm. Për gjatë qëndrimit tuaj do të keni mundësinë të njihni ndërthurjen e vjetër historisë me atë të së ardhmes premtuese e moderne të qytetit dhe të Shqipërisë. Ju falenderoj.